Nesër! Dele ta maroft Zoti ftyrën ta maroft! Dele ja rabbil alemin me si gëzof qato pare! Ishalla Zoti t'i boft! Dele! Hajde këtu, hajde! E qëtu? E qëtu, qëtu te pika delim. Pse më dha që do këtë pikën? Se qëtu jena kon javën e kalume kur jena marrë vesh. Qëtu? Mos bërtit se o të më flejt qerrit keqen vlla. Po s'me mandrin hiq as për qerrin, as për qenin, as për kërkon. Sa dola prej tujt as 100 metra s'jom shku e m'la kerri në rrugë. Ikë e budalla. Ku janë shpeqicat? Prit më di, a, bëj pyetje unë ty, a di me i dhonë makinës ti apo s'di fare? Jo, unë e di mi gra kerrit, nuk di mi dhonë. Më la, po s'po të pys për, po të pys për gratë, më la, po të pys për, a di me i dhonë ty ty, maqina, i futet ajo, op. O, hiq nuk di ato, unë e di mi gra kerrit ty tyt. O ti mjeshtër, kallzom ku janë shfeqicat? Javën e kalume që e kom pru kerrin këtu i ka pas katër shfeqica e tash i ka veç dy tjera. Ku janë dy tjera? Ku janë dy shfeqica? Vallaj, vje keq ne jena servis serioz, nuk është veç njeri me cica këtu, vallaj. E kena... E më la, ne kena kominoshe deri më grykë, më la, kuj pe cica ti e. O ti vlla jem, unë javën e kalume kur erdha që tu e kom pru kerrin me katër shfeqica. Dy për me mungojnë kerrit, janë kanë kaq e kaq, dy cica. E, ato, unë e di që janë këshu, jo këshu më la, të ka dali e tina. Ka dali e qetëso. Kujt i thoni këshu ju, cica? Shfeqica në shqiptart, i thojmë atyne që e dhezin benzinin, që e dhez motorin për me hec kerri. Këndele de? A kom dele, as kom dele, me s'të intereson ty. A more vesh? Edhe me s'bane gare me mu, A shfeqica. me pra e kuptova, është ajo që që nes që jep centilin, tek edhe nesma je kandelja, dhe ma kënoqe ke mo. Si thoni kandele me cica? O ti, E në ti deshe dy, i ke dy mongut, ha? po me vllavi jem, ku janë dy? Qa të ka qëllu maqina moshkull, nuk kam që të them. Dhe unë se po merë dashnorja i moment, ha? A me, zogu, e, a ku jemi të hongsha kandele të hongsha? Ku je, që se të morë vetë se më kanë ardhë sa t'jashtëm. Ajde, poq, poq. O ti kineze për të kinezit. E, me kënoj. Ej, ku janë bandasht? Një gjë këtu vlla, ke i kasap këtu njët, ai bë dash, dele, që të dush ti, kukurec gjitha i bë. O ti, bandasht janë ato që i qesim gumat në ta. Disje dhe? Jo po CD-jat, bandasht. Pa mi më dha kështu thuj më dha, ne i themi dishi, shi, shi, gjami. Do t'jap vlla jot, do t'jap dy disje. Me kong, një qilieta, është ajo që i ka kandelet e mdhoja. Do t'jap e një tjetër, i dis tjetër, është ajo e ngriti si e ka ajo që që lak, që i ka kandelet e vogla, dy ajo, dy kjo katër kandele, maron punë E, më a dha. dishka. O as një fjalë ti me se fal me mu, po ami 400 euro e, që ti kom japu në ty për ma ma ndrejsh kerrin, e unë e qaj kerrin tjetër kund e s'kom punë me ty Ma, unë. më dha, mos më dha, mos më thuj këtë se më preke, më dha, për nena vlezën, më dha, që thuti, ato 400 euro si me të dhonë unë ty, më dha, u të kom vlla me jena kosovar, shqiptar, i kombi qëndrim, i servis, i parja, a kupton që po them, ma bjerë makinën se do ta boj tre. Ah, vllazën veç kur vje puna të 400 euro, a? Ja. Veç qyr me ma fut mu Ja. vllazën. Hiq du, os kom punë me ty o vlla. O ti që je kur far mjeshtri marr vlla. Ej, po ku është Auspugi? Qa është kjo me? Auspug. Haj Hitler, vallaj, kaq di unë. Kaq di, vallaj, s'kom që të them, mo. O ti, Qa është kjo? Auspugi është ajo që e lirojnë gaznat e kerrit. Ka i liro gaznat kerri? Unë i jo, unë më dha. Se mor vesh këtë që po thuti, valla. Ej, për shembull, jam unë e kerri? Oje. Ka i liro kerri gaznat? Ka zorra trashe? O ti, jo zorra trash, po është ajo ceva që shkon të trapi mrapa, aty që e ka... Ku ti gjo më la sa trapa vi këtu, ku ti gjo, ku ti kapëm këta më la? Ej, prit, mos thu për marmitën, e? Jo po marmullada, auspug bre, ej. E di që ke ike bjere maqinën, ta vrejmë këtu se të kom thoni me dur, me dur do ta prekim gjonë. Unë ta kom bo drejtë, që më vje keq. Po nuk vjen as rikverc. Një gjë mos qaj, këtu mos qaj, a të lutem shumë, as po të ofendon njeri, as i gjo, ta kom marrë makinë, mos qaj. Kush më vlla pe çan, Ti me the Rik Kec e leshe e qatë Rik Ferc është ajo që hec kerri mrapsht. Indjetro e? Që që indjendroj e vet, indjendroj ti qerrin tënd, indjendroj ini krejt ju. Me së më shajti mua, more vesh. Nuk është e shame indjetro më la. Indjetro është shqip më la, indjetro, ec makina mrapsht. Po, se s'di unë italisht, parla parla indjetro. Ha. Ça të thot vllai jot më la, ik e merre makinën bjere se ma hoqe menjen më la. S'du me pru te ti, çfarë mjeshtri je ti, ti as din çka është kushnica, as çka është shëfërshajma, as çka as çka janë ato brisajt, as çka është minjaqi, as çka është kfaqilla, as çka është rushnja, as kurgjo, çka din ti? Kalla kalla mos e qaj airbag-un fare mos e qaj ta morke makinën. O mjeshtër, prit më ndodhi jam që tu.